teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion të parë informativ këtu në televizionin Klan, ku do të njohim me zhvillimet kryesore. Një 23 vjeçar është plagosur gjatë natës së kaluar në qytetin e Elbasanit. Sipas policisë, ngjarja ndodhi rreth orës 1:15 në lagjen Luigi Gurakuqi. I plagosur ka mbetur i riu Kej Piku, i cili është gjetur i shtrirë në rrugën para një lokali me një plag në këmbë. Policia thot se autorët ishin të maskuar dhe janë ende të pa identifikuar. Janë shoqëruar disa persona për sqarimin e rrethanave të ngjarjes, ndërkohë uniformat blu thonë se nuk ka të dhëna të ketë pasur shkëmbim zjarri mes palëve. I plagosuri është jashtë rrezikut për jetën. Shqipëria ka shpallur non grata 2 përfaqësues të tjerë të ambasadës iraniane pasi konsiderohet se kanë zhvilluar veprimtari që nuk përputhen me statusin e tyre diplomatik. Ata dyshohen se po planifikonin sulme terroriste në Shqipëri dhe gjithashtu kishin lidhje me generalin Kasem Soleimani. Tirana ka shpallur non grata 2 përfaqësues të tjerë të ambasadës iraniane, pasi konsiderohet se kanë kryer veprimtari në kundërshtim me statusin e tyre diplomatik. Një vendim i tillë vjen vetëm pak ditë pasi Teherani kërcënoi vendin tonë si aleat të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ministria e Jashtme njoftoi se bëhet fjalë për Mohamed Ali Arz Peymanemati dhe Sayed Ahmed Hosseini Alast. Të dyve u është kërkuar largimi menjëhershëm nga territori i Republikës së Shqipërisë. Burimet të qeverisë shqiptare i thënë zërit Amerikës se 2 diplomatët po dëbohen për aktivitete kundër grupit MEK. Sipas tyre, atasheu kulturor Sayed Ahmed Hosseini Alast kishte mbajtur poste të larta në Gardën Revolucionare të Republikës Islamike dhe Mohamed Peymanemati ishte antar i njësisë operacionale të inteligjencës së Iranit MOIS dhe ishte përgjegjës për disa akte terroriste në vendet e Bashkimit Evropian. Sipas burimeve, ata kishin qenë bashkëpunëtor të Kasem Soleimanit. Me 2 diplomatët, numri të dëbuarve në këtë ambasadë shkon në 4. Në vitin 2018, Tirana shpalli persona të padëshirueshëm edhe ambasadorin e Iranit në vendin tonë, Golam Hossein Mohammadnia, dhe një përfaqësues tjetër diplomatik. Sekretari i Shtetit Mike Pompeo i akuzoi diplomatët iranian se komplotuan sulme terroriste. Autoritetet në Tiranë ndërkohë thanë se kishin shmangur një sulm terrorist pranë kryegjyshatës botërore me ndalimin e 3 iranianëve që ishin paraqitur si gazetar të huaj. Tirana ka mikpritur mbi 3000 mujahedin me kërkesë të Washingtonit dhe për këtë arsye pak ditë më parë Ayatollahu Ali Khamenei e kërcënoi Shqipërinë si aleate të Shteteve të Bashkuara duke e quajtur si vend djellëzor që kishte strehuar mujahedinët që janë kundërshtar të regjimit të Teheranit. Me dëbimin e 2 përfaqësuesve të tjerë në ambasadën e Iranit kanë mbetur vetëm 2 diplomatë. Pritet të mblidhet sot për herë të parë Këshilli Politik, një organ i cili u krijua pas dakordësisë në tryezën e përfaqësuesve të partive politike për reformën zgjedhore. Opozita e bashkuar do të përfaqësohet në këtë këshill nga Oerd Bylykbashi, Petrit Vasili, Mesila Doda, Fatmir Mediu dhe Evangjel Dule. Ky vendim është marrë gjatë mbledhjes së mbrëmshme të kreut të Partisë Demokratike me liderët e partive të tjera opozitare. Lulzim Basha thot se Edi Rama u detyrua nga ndërkombëtarët që të pranoj kushtet e opozitës sa i takon çështjes së reformës zgjedhore. Ai përsëriti edhe një herë qëndrimin se kjo qeveri duhet të largohet për t'i hapur rrugë zgjedhjeve të parakohshme. Në krah të ekspertëve të tij, Lulzim Basha njoftoi se marrëveshja e 14 janarit që uli palët në një tryezë për reformën zgjedhore erdhi si presion i faktorit ndërkombëtar ndaj mazhorancës, që u detyrua të pranoj kushtet e opozitës. U arritën jo për shkak të vullnetit mirë të palës tjetër, po për shkak të presionit ndërkombëtar për të shtyrë përpara agjendën e shëndosjes së demokracisë së SMU në Shqipëri, dhënies fund të shtetit falimentuar dështuar, të qeverisë korruptuar të Edi Ramës dhe dhënies shqiptarëve të njëjta shanse dhe mundësi si çdo qytetar tjetër dhe çdo vend tjetër europian. Edi Rama nuk e beson pas marrëveshjes së 17 majit të 2017-s, por thotë se ulja me kundërshtarin sërish në një tavolinë u bë për një qëllim madhor, duke mohuar çdo kompromis në kurrizë të shqiptarëve. Ka një dhe vetëm një qëllim, të kthejë lirinë e votës, të kthejë mundësinë që çdo shqiptar përmes votës të tij dhe të saj të vendosë që sot e tutje qeverinë që do, parlamentin që do, kryebashkiakët që do, dhe t'i shkarkojë ata me votë të lirë. Emergjencë kombëtare e cilëson largimin e qeverisë, duke mos hequr dorë nga kushti i tij i panegociueshëm për zgjedhje të parakohshme. Menjëherë pas përfundimit të reformës zgjedhore, të shtym për procesin e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare në një ditë me zgjedhjet lokale. I pyetur se pse pranoi një tryezë me Damian Gjiknurin dha këtë përgjigje. Nuk ka për të pasur amnisti as për Damian Gjiknurin, as për Imer Lalën, as për Vangjush Dakon, as për Avdylajt, për askënd që është përfshirë
në shitblerjen e votave. Dërgimi i tyre para drejtësisë dhe aty ku e kanë vendin është prioritet absolut i Partisë Demokratike, i opozitës bashkuar dhe institucioneve euro-atlantike. Një koment rezervoi edhe për kritikët, të cilët sikur syen ironit për marrëveshjen. Nuk janë kritik të mi, janë miqtë e Edi Ramës, përfitues të Edi Ramës. Janë njerëz të cilët kanë vënë gjithçka në funksion të pushtetit të korruptuar dhe dështuar të Edi Ramës. Dyert e Partisë së Bashka janë të hapura për çdo që dëshiron të jap kontributin në hartimin e reformës zgjedhore përmes këshillit politik. Të mandatuarit e mazhorancës dhe opozitës për reformën zgjedhore, Damian Gjiknuri dhe Oerd Bylikbashi e shohin si një fitore të së cilës pal marrëveshjen e arritur. Gjiknuri thotë se socialistët do të pranojnë çdo propozim të demokratëve që do të certifikohet nga ODIR, ndërsa Bylikbashi shprehet se testi më i mirë për kodin zgjedhor janë zgjedhjet e parakohshme. Entuziazmi i dy forcave më të mëdha politike në vend se me marrëveshjen e të martës arritën atë çfarë kishin kërkuar. Duket si augur i mirë se produkti i punës së përbashkët për reformën zgjedhore do të jetë i shpejtë dhe i gjithë pranuar. Opozita jashtëparlamentare reflektoi dhe erdhi në terma normale të bashkëpunimit me institucionet e parlamentit. Një kompromis i cili në fakt përfshin tërësisht ato kushte që ne vendosëm. Kjo reformë nuk bëhet dot në parlament. Si socialisti Gjiknuri ashtu dhe demokrati Bylikbashi pranojnë rolin e rëndësishëm që kishte për të arritur tek tryeza e një dite më parë faktori ndërkombëtar, por të dy nënvizojnë vullnetin e mirë që ekziston në të dy kampet për ta bërë së bashku reformën zgjedhore. Të them të drejtën, kjo më shumë është një produkt dhe vullneti i forcave shqiptare, natyrshëm që ndërkombëtarët kanë facilituar. Roli i tyre ishte i rëndësishëm, nga ana tjetër ne kishim të qartë objektivat tonë, të cilët i arritëm gjitha në kompromisin e dieshëm. Gjiknuri thotë se do të pranojnë çdo propozim të opozitës, nëse do të ketë miratimin e ODIR-it, pa vendosur kushte për asnjë çështje që ka të bëjë me administrimin zgjedhor. Ndërsa Bylikbashi nga ana tjetër rendit çështjet prioritare që do të jepnin garanci opozitës për barazi në garat elektorale. Çështja më e mpret është shitblerja e votës. Futja e teknologjisë në votim do të bënte të mundur që të shmangeshin apo të reduktoheshin një numër shumë i madh problematike, teknikisht është plotësisht e mundur. Qofse ODIR-i thotë që propozimi i opozitës është më afër standardeve ndërkombëtare apo i plotëson ato, do ta pranojmë. Demokratët e shohin reformën zgjedhore si hapin e parë për të shkuar drejt një zgjidhje politike që për ta do të vinte duke pranuar kushtin e tyre, zgjedhjet e parakohshme. Hapet rruga për kushtin tjetër, testimin e saj, dhe nuk ka testim tjetër përveç se zgjedhjeve të parakohshme. Ndërsa Gjiknuri nuk pranon të dalë jashtë kostumit të bashkëdrejtuesit të Komisionit të Posaçëm Parlamentar të Reformës Zgjedhore dhe nuk komenton asnjë çështje që shkon përtej kësaj reforme. Por ai përjashton çdo mundësi që të ketë një marrëveshje mes dy forcave të mëdha për të mos ndryshuar sistemin zgjedhor. Nuk ka një akord se nëse do të kishte do të shkruaj atje që ne nuk do të prekim, pra do të prekim çdo çështje përveç sistemit. Marrëveshja parashikon që reforma do të miratohet me konsensus të plot dhe do të votohet pa ndryshime në parlament. Kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Bujar Nishani tha nga Shkodra se marrëveshja e arritur për reformën zgjedhore nuk i jep një zgjidhje krizës në vend. Ish-presidenti theksoi se qytetarët duhet të marrin përgjegjësitë e tyre përballë kësaj qeverie e cila e ka futur vendin në krizë. Marrëveshja e arritur mes mazhorancës dhe opozitës për reformën zgjedhore nuk i jep zgjidhje krizës politike. Këtë qëndrim të Partisë Demokratike përforcon edhe kryetari i Këshillit Kombëtar të saj, ish-presidenti Bujar Nishani. Situata është futur në një krizë aq të thellë sa janë eliminuar të gjitha instrumentat për cilën mund të ketë një dialog normal politik, sepse parlamenti pothuajse nuk ekziston. Qenia e opozitës në parlament u bë e pamundur. Kemi pasur për herë të parë në këtë regjim aktual, kur janë arrestuar deputetët e opozitës, kur janë arrestuar gazetarë. Sipas ish-presidentit të Republikës, qeveria po aplikon prej kohësh modelin e dhunës ndaj institucioneve. Për këtë arsye, u kërkon qytetarëve që të ngrihen për të nxjerrë vendin nga kriza. Përtej përplasjeve dhe përballjeve të institucioneve, është koha dhe momenti kur shqiptarët duhet të marrin përsipër përgjegjësitë e tyre më të mëdha dhe të kthehet në një lëvizje mbar shoqërore, mbar popullore, sepse vetë dimensioni i krizës është i tillë nga e cila do ta nxjerrin vetëm shqiptarët me lëvizjen e tyre mbar popullore. Ish-kreu i shtetit theksoi se mazhoranca ka një platformë për ta zgjesuar pushtetin gjyqësor dhe për ta kontrolluar edhe atë. Këtë deklarata Nishani i bëri në ceremoninë përkujtimore që u mbajt në Shkodër më 14 janar të vitit 1990, qindra qytetarë u ngritën për herë të parë kundër regjimit komunist.
Familjet që humbën shtëpitë nga tërmeti 26 të nëntorit dhe nuk i kishin ato të siguruara, nuk do të përfitojnë të njëjtën sipërfaqe, por do të kompensohen në bazë të numrit të anëtarëve të familjes. Qeveria ka përcaktuar edhe dokumentacionin që nevojitet për të përfituar. Një familje banesa të cilëve është dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit, pavarësisht se mund të kenë patur një shtëpi me sipërfaqe deri në 200 metra katror, nëse përbëhet nga vetëm 2 anëtar, nuk mund të përfitojë më shumë se 60 metra katror në rastin që merr apartament dhe 70 metra nëse kompensohet me banesë individuale. Qeveria ka detajuar procesin e përfitimit të banesave për çdo kategori në një vendim të miratuar me 24 dhjetor, duke vendosur si rregull që përfituesit duhet të kenë një dokument që vërteton pronësinë e banesës dhe akt konstatimin për rrezikun që u kanoset nëse jetojnë atje. Vendimi zgjeron për apartamente 2+1 sipërfaqen për familje deri në 4 anëtar dhe deri në 100 metra katror për ata që kanë më shumë se 5 anëtar. Banesat individuale në bazë të vendimit të qeverisë do të detyrohen të heqin dorë nga trualli ku kanë objektin e dëmtuar për masën e sipërfaqes që do të përfitojnë, ndërsa familjet që do të akomodohen në apartamente e kanë të detyrueshme heqjen e pronësisë vetëm nëse pallati ndërtohet mbi pronën e tyre. Për shtëpitë në fshat, qeveria do t'i jap grante për ndërtimin e banesave. Vendimi sanksionon se kërkesa duhet të plotësohet me shkrim, duke dorëzuar këtë formular personalisht në zyrat e njësisë vendore, ku individi ka patur banesën e dëmtuar. Bashkitë do të ndajnë shtëpitë për përfituesit, duke patur si prioritet familjet me humbje të jetëve ditën e tërmetit, familjet me një prind, ata me përbërje të personave me aftësi të kufizuar, ata me krye familjar pensionist, familjet me ndihmë ekonomike dhe me të rënë në krye të detyrës. Vetëm ata që kanë patur shtëpitë e siguruara plotësisht do të kompensohen për vlerën reale nga kompanitë private të sigurimit. Prokuroria e Krujës ka bërë publike shkeljet që si pasaj ka bërë gjyqtarja Enkeleda Hoxha, e cila liroi me kusht Endrit Doklen, një prej krerëve të bandës rivale të Lulzim Berishës, i dënuar me burgim të përjetshëm. Sipas prokurorisë, në përllogaritje të viteve të dënimit janë përfshirë edhe 4 vitet e periudhës së amnistisë, që sipas ligjit në masën e dënimit të vuajtur nuk llogaritet koha e përfituar me amnisti ose falje. Gjithashtu, Prokuroria e Krujës thotë se nuk lejohet lirimi me kusht për të dënuar përsëritës dhe për të dënuarit përjetë. Në lidhje me këto pretendime, Prokuroria ka ankimuar vendimin për lirimin me kusht të Endrit Dokles, ndërsa ka kërkuar përjashtimin e gjyqtares Enkeleda Hoxha. Rjedha e gazit nga një bombol në një byrë rektore ka plagosur 3 gra në Ysberisht në periferi të Tiranës. Specialistë të Inspektoratit Shtetëror Teknik Industrial thonë se bombrat e gazit duhet të kontrollohen çdo 5 vjet nga institucionet përkatëse. Përdorimi i sigurt i bombulave të gazit në banesa dhe biznese duhet të bazohet te kontrolli teknik i tyre. Riza Dokaj, nga Inspektorati Shtetëror Teknik Industrial, shprehet se për të shmangur incidentet bombula duhet të kolaudohen çdo 5 vjet. Të gjitha bombulat të cilat përdorin qytetarët duhet t'i kemë të kontrolluara dhe ka subjekte të licencuara të cilat bëjnë këtë lloj certifikimi. Çdo bombull ka të stampuara në trup apo ka në qaforen e saj ka të përcaktuara datën e kolaudimit kur i përfundon. Peshën sa mban bombula, tubacionin. Qytetarët duhet të kontrollojnë sepse mund të ketë përthyrje, deformime të tjera të cilat krijojnë plasaritje dhe mund të bëjnë rrjedhje. Rrjedhjen e gazit e veçon si një nga incidentet më të shpeshta në banesa dhe biznese. Gjëja e parë që në mëngjes kur hap atë do të shikoj që mos ka rrjedhje, mos ka erë. Në qoftë se ka rrjedhje do të bëj ajrimin, do të dëgjoj burimin kur rrjedh, ta mbylli bombulën dhe pastaj kryej veprimet e mëtejshme. Dokaj shprehet se instalimi i bombulës është një element i rëndësishëm që garanton sigurinë, ndaj duhet të kryhet nga persona të autorizuar dhe jo nga vetë qytetarët. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni i mbar shqiptar më i ndjekur. Ecim në teme të tjera informacione, Komisioneri për zgjerimin në Bashkimin Evropian ka theksuar nga Shkupi se shpreson një vendim pozitiv për Maqedoninë e Veriut dhe gjithashtu për Shqipërinë në samitin e Zagrebit. Ndjekim kronikën e përgatitur nga kolegët e Klan Maqedonisë.
Komisari për zgjerim Oliver Varhej erdhi me plot shpresë për hapjen e negociatave, siç tha ai, edhe para samitit të Zagrebit. Në samitin e Zagrebit shpresoj se do ta marrin për krahjen edhe të antarëve të BE-s për intensifikimin e prezencës tonë në këtë rajon, që ta mbyllim dallimin ekonomik mes juve dhe neve dhe jeta e përditshme të jetë më afërt mes njërit dhe tjetrit. Kryeministri Oliver Spasovski tha se nuk duan me asgjë ta rrezikojnë rekomandimin e marrë për hapjen e negociatave, e për këtë është e rëndësishme që organizimi i zgjedhjeve të kalojë pa probleme. Programi i Komisionit të ri përfaqëson shpresë të re të madhe për shtetet e Ballkanit Perëndimor dhe forcim të pozitave tona si anëtare të ardhshme të Unionit Evropian. Spasovski shpreson se Bashkimi Evropian do ta përmirësojë gabimin e bërë strategjik, e tha që po e presin edhe metodologjinë e re që do ta përcaktojë edhe dinamikën e procesit të anëtarësimit. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës ka paralajmëruar kreun e vetëvendosjes që takimi i radhës me styre të jetë vendimtar për arritjen ose jo të marrëveshjes. LDK kërkon postin e kryetarit të kuvendit dhe gjysmën e qeverisë. Kryetari i LDK-s Isa Mustafa ka paralajmëruar kreun e vetëvendosjes Albin Kurti që takimi i radhës të jetë vendimtar për arritjen ose jo të marrëveshjes së qeverisë së re. Takimi ashtu mund të bëhet vetëm për të arritur deri tek marrëveshja, e jo që tulemi vetëm sa për të ulë, vetëm sa për të biseduar dhe për të konstatuar se nuk arritëm asgjë, prandaj këtë edhe e kemi insistuar, do të thotë që takimi jo jashtëm të jetë takimi përfundimit marrëveshjes ose takimi konstatimit se s'mund të bëjmë marrëveshje. Mustafa kundërshton propozimin e Kurtit për rritjen e numrit të posteve ministrore nga 10 në 12. Ai kërkon që ndarja e tyre të jetë barabartë dhe kreu i kuvendit të jetë nga radhët e LDK-s. Në asnjë rast ne si LDK nuk kemi kërkuar shtim të ministrive, por kemi kërkuar marrëveshje të partneritetit, prandaj si tillë ne i trajtojmë qëndrimet tona, se mbetet LDK dhe matutje pranë qëndrimit që ta ketë kryeparlamentarin, ta ketë zotimin për presidentit e vendit dhe të ketë 5 ministri. Të martën nën kryetaria e vetëvendosjes Albulena Haxhiu tha se posti i kryeparlamentarit, të cilin tashmë e ka zënë Glau Konjufcka, nuk shtrohet më për diskutim. Ajo paralajmëroi se vetëvendosja është e gatshme të shkojë edhe në zgjedhje të reja, nëse nuk arrihet marrëveshja me LDK-n. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të parë informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirë takofshim.